Skuadra e Milanit ka pësuar humbje në miqësore ndaj Betisit, duke u mposhtur me rezultatin e ngushtë 2-1. Betis kaloi e para në epërsi në minutën e 66, por Milan u përgjigj me golin nga penaltia të Andres Silvas në minutën e 75. Kur pritej që ndeshja të përfundonte barazim, Sanabria shënonte nga pika e bardhë në minutën e 90 për rezultatin përfundimtar 2-1. Kapiteni Meksikës dhe ish mbrojtësi i Barcelonës, Rafael Marquez, është përfshirë në një skandal në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është dënuar për përfshirje në larje parash dhe trafikim droge. Marquez ka qenë në mesin e 22 personave të dënuar për lidhjet e dyshuara me trafikimin e drogës, por kjo nuk është e gjitha, pasi është paralajmëruar se do të dënohen edhe 43 persona të tjerë në Meksikë për fshirje një ekip futbolli dhe një kazino. Patrick Schick ka kaluar suksesshëm vizitat mjekësore pas problemeve në fillim të verës që kanë prishur marrëveshje me Juventusin. Konfirmimi pozitiv nga ana e mjekëve sipas Telesport rikthen sulmuesin në qendër të merkatos, me Interin në vit të parë i gatshëm të investojë një shifër rreth 30 milionë euro.